Zonja dhe zotërin, përshëndetje, mirë se po takohemi në emisionin e pasdites në Radio Televizionin e Kosovës, është ky Imazhi. Në pjesën e parë do të flasim për lajmin e ditës që pushtoi të gjitha mediat, jo vetëm në Kosovë, por edhe në vende të tjera, pasi që është raportuar dhe për këtë në fakt është mbajtur një konferencë e jashtëzakonshme me ministrit e jashtëm të Serbisë, Ivica Dačić, sipas cilit Surinami e ka tërhequr Njohjen e Kosovës, por kjo është kundërshtuar nga Prishtina zyrtare, nga qeveria, nga Ministria e Punëve të Jashtme. Do të debatojmë në pjesën e parë me zotin RTK Web, zëdhënësi i qeverisë, përfaqësuesi i qeverisë, me cilin do të flasim nëse ka diçka të vërtetë nga kjo, zoti Vllai, mirësevë. Mirësevgjeta, faleminderit për ftesën. Po ashtu do të trajtojmë edhe në aspektin ndërkombëtar me profesorin e drejtës ndërkombëtare, zotin Afrim Hoti, profesor, mirësevë. Mirësevgjeta, faleminderit. Zoti Vllai, e pam një komunikat të Ministrisë së Punëve të Jashtme, mirë po me që ju kemi këtu në studio, do ta di qëndrimin e qeverisë së Kosovës për këtë çfarë u bë sot, çfarë u raportua sot për Surinamin. Çka kanë të vërtetë në këtë lajm? Unë po flas mbi ato që i gjithë opinioni publik tashmë e di edhe qëndrimin edhe të Ministrisë së Punëve të Jashtme të Kosovës edhe të qeverisë në përgjithësi. Neve nuk kemi asnjë shkresë zyrtare, as notë verbale, nuk ka asnjë letër zyrtare nga Republika e Surinamit deri në këtë moment, me cilën thuhet se Republika e Surinamit mund ta ketë tërheqë Njohjen, ashtu siç është raportuar që ditës nga mediat serbe, dhe është përcjellë edhe në Kosovë. Aktualisht neve referohemi, sipas Ministrisë së Punëve të Jashtme, i referohemi vetëm njohjes ose letrës njohjese të datës 8 korrik të vitit 2016, kur Republika e Surinamit zyrtarisht e ka njohur Republikën e Kosovës, dhe i referohemi gjithë marrëdhënieve të mira fshinësore, në fakt marrëdhënieve ndërmjet dy shteteve, ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Republikës së Surinamit në fushën e marrëdhënieve bilaterale për çështjen për cilën flasim. Pra thjesht deri në këtë moment nuk ka asnjë dokument me cilin mund të mbështetet pohimi i Serbisë për tërheqjen e njohjes së Kosovës ose të pavarësisë Kosovës nga Republika e Surinamit. A keni mundur të vëni kontakt me zyrtarët e shtetit të Surinamit për këtë lajm? Duhet të dini se është një dallim kohor në mes të zonave kohore në mes Republikës Kosovës dhe Republikës së Surinamit. Ka përpjekje të vazhdueshme që të bihet në kontakt me Republikën e Surinamit nga Ministria e Punëve të Jashtme e Kosovës, dhe deri në këtë moment po them edhe një herë se nuk ka asnjë dokument zyrtar me cilin mund të mbështetet pohimi i Republikës së Serbisë për tërheqjen e njohjes, dhe gjithë kjo është bërë në një periudhë kohore kur Kosova po e konsolidon praninë e saj ndërkombëtare ose shtetësinë, po e konsolidon gjithë praninë ndërkombëtare në fusha të ndryshme dhe edhe njohjet e saj në skenën ndërkombëtare. Pra, po shkelen parimisht parimet themelore të fshinësisë së mirë nga Republika e Serbisë dhe edhe dokumentet bazë të nënshkruara në Bruksel për fshinësinë e mirë, për mos pengesat në antarësimin ose në rrugët integruese. Vetëm ta sqarojmë këtë çështje, nëse keni vënë kontakt me Surinamin, është çështja e diferencës kohore që është shkakta. Fillimisht është çështja e diferencës kohore, ka përpjekje të vazhdueshme të Ministrisë së Punëve të Jashtme për të vënë kontaktet me Republikën e Surinamit. Profesor, në aspektin e të drejtës ndërkombëtare, a njihet ndonjë rast kur një shtet tërheq njohjen për shtet tjetër? Unë mendoj që çështja e tërheqjes është absurd në vete, sepse nëse më lejohet ndoshta 2-3 fjalë të reflektojmë mbi ato se çka është njohja. Do të thënë në momentin kur një shtet ose një subjekt të drejtës ndërkombëtare merr vendim për të njohur një shtet tjetër ose një organizatë tjetër, ajo e bën këtë mbi presupozimin që në një territor të saktuar ka ndryshuar rrethanat. Pra ka ndryshuar rrethanat dhe në një territor që ishte një autoritet kompetent, tashmë kemi ndryshim të autoritetit dhe mbi bazë të këtyre ndryshimeve merret vendimi i njohjes. Mbi këtë bazë, në të drejtën ndërkombëtare shpjegohet gjithmonë njohja si akt juridik i njëanshëm, ndërkombëtar dhe i parevokueshëm.
Pse themi është akt, sepse manifestohet përmes një veprimi. Pse themi juridik, sepse ka efekte juridike në mes të dy apo më shumë subjekteve të cilat janë të implikuar në njohje. Pse themi ndërkombëtar, do të thënë sepse kemi aktorë të ndryshëm ndërkombëtar të cilët përfitojnë njëri e jep kurse tjetri e merr. Pse themi është i njëanshëm, sepse varet fund e krye nga interesi i qeverisë përkasa të ndërmerr aktin e njohjes, dhe pse themi se është i parevokueshëm për faktin që nëse një herë nisemi nga presupozimi që rrethanat në terren kanë ndryshuar dhe është bën njohja këtyre rrethanave të reja, është pothuajse paradoksale, është krejtësisht e papranueshme që themi që ndëgjoj, ne e njohim, por tash po tërhiqemi nga njohja ose po e çnjohim situatën. Pra, si praktike drejta ndërkombëtare nuk njeh raste, eventualisht shumica e teoricienëve që merren me këtë çështje i referojnë atij rastit shumë problematik vitit 1991 në mes të Maqedonisë dhe Tajvanit. Përndryshe po e them prapë, si praktikë është krejtësisht e panjohur, nuk është e pranueshme, sepse po të ekzistonte e kundërta, po të ekzistonte mundësia tërheqjes së njohjes, ju mund të imagjinoni se në çfarë kaosi ose se si rendi juridik ndërkombëtar dhe komiteti ndërkombëtar në përgjithësi do t'i ekspozoheshte një rreziku për kaos, për anarki totale. Me fjalë tjera, shtetet mund për arsye të ndryshme, për çështje të interesave të ndryshme, të ulin nivelin e përfaqësimit, mund të shkëpusin krejtësisht marrëdhënie diplomatike ose çfarëdo marrëdhënie të tjera. Mund eventualisht të futen edhe në luftë, por asnjëherë nuk mund të tërheqin njohjen. Ajo që është interesante në këtë rast është se letra e njohjes Kosovës është bërë si njohje Republikës Kosovës me Republika Surinamit, ndërkohë që nga ajo që kemi parë të publikuara në media, thuhet se Surinami ka tërhequr njohjen për Republikën e Kosovës dhe Metohijës. Faktikisht ne kemi. Besoj që regjia do të na mundsoj ta kemi në ekranat pjesë ku është thënë ajo Kosova dhe Metohija, po është nënvizuar zoti vllaju, ishte për të duke folur. Kjo është një diçka që le të kuptohet se ka një të quaj një problem, implikim politik, ose më tjetë edhe një farë shpërputhje në kryt ato që është bërë në marrëdhënie diplomatike, po megjithatë neve po them edhe një herë nuk kemi asnjë indikacion, asnjë letër zyrtare, asnjë shkresë zyrtare, asnjë notë verbale me të cilën mund lihet kuptohet se është tërhequr njohja e pavarësisë Kosovës prej Republikës së Surinamit, dhe ato që tha edhe profesori është mund të ulet niveli diplomatik, mund të ulet edhe prania. Kemi raporti marrëdhënie diplomatike? Po, diçka me momentin që kryhet marrëdhënia e para, njohja e pavarësisë Kosovës, dhe ju e dini se ka disa gjëra të cilat shkojnë me njohjen e pavarësisë Kosovës, me njohjen e një shteti, në cilën nënkuptohet edhe njohja edhe e dokumenteve të tyre, do të thonë njohja reciproke e dokumenteve, njohja e shumë gjërave tjera që çojnë përtej vetëm një hapje të ambasadës, por neve Republika e Surinamit ne ka pranuar edhe pasaportat shumë herë se sa njohja. Pra, kemi shumë hapa që ndërmarrë deri në njohje dhe pastaj ndodh edhe njohja. Dhe njohja me momentin që kryhet ka të bëjë me marrëdhënien bilaterale mes dy shteteve dhe në këtë rast mes nesh dhe me Surinamin. Tani pse neve mund të kemi ose mund të mos kemi një vendosje të raporteve diplomatike në kuptimin e hapjes ambasadave, është çështje e përcaktimit të shtetit ose shteteve. Neve kemi në atë zonë ku është edhe Republika e Surinamit, në pjesën e Amerikës Latine kemi ambasadën tonë, për shembull në Panama është ambasada. Pastaj është prania në Kombet e Bashkuara e misionit përhershëm diplomatik të Surinamit, por edhe konsulatës tonë në New York, është ambasada në Washington. Dhe asnjë prej këtyre që po flas nuk kanë njohuri për çështjen për cilën po flasim në këtë çështje, dhe është çështje momenteve që të pritet të shohim edhe zyrtarisht ku ndodhemi me krejt këtë proces, por unë nuk e besoj që mund të ketë ndonjë të vërtetë në krejt këtë punë. E thash në pas të letrës së pranimit të Kosovës, Kosovo pranohet si Republikë e Kosovës dhe jo si Republikë e Kosovës dhe Metohijës. Është edhe vetëm ta sqarojmë sepse në notën, letrën kredenciale, po lexoj vetëm atë paragrafin që është shumë i rëndësishëm, po lexoj në shqip, Republika e Surinamit ka vendosur që ta pranojë Kosovën si shtet të pavarur dhe sovran. Në notën verbale. Po.
Kjo është notë verbale. Normalisht letra njohjes. Letra njohjes bëhet përmes notës verbale, normalisht që një qeveri, po pra, kjo është saktësisht, që një qeveri e thash pak më herët e shpreh në mënyrë të hapur vullnetin e vet për të njohur rrethanat e reja të krijuara. Tashi, mund të flasim eventualisht për tërheqjen nga situata paraprake. Në ato raste kur nuk kemi njohje të plotë, nuk kemi njohje formale, nuk kemi njohje juridike. Por kjo është njohje juridike. Por në këtë rast, lejoni të vi tek kjo situatë. Në rastet të caktuara, kur shtetet për çështje të interesave, për shembull, ju përmendëm pak më herët çështjen e rastin e Maqedonisë me Tajvanin për shkak të interesave ekonomike, për shkak të shpresave që Maqedonia do të përfitonte nga Tajvani, ndërmori këtë veprim, por shumë shpejt apo që është një vendim në mënyrë fatale i gabuar dhe pastaj Tërhoqi Njohjen. Pra, si praktikë shumë e panjohur. Në raste kur ka interesa, mund të jepet një njohje, që ne i themi si njohje faktike, që ka karakter të përkohshëm dhe që mund të tërhiqet. Por në këtë raste nuk kemi notë verbale të shkëmbyer në mes të dy qeverive të vendeve sovrane, të cilat në mënyrë shprehimore paraqesin qarta që, sikur kemi rastin e notës verbale të Republikës Surinamit, ku thotë që qeveria e një vendi të pavarur në mënyrë krejtësisht të vullnetshme, në mënyrë krejtësisht të lirë, një qeverinë e Kosovës bile e mirëpret në familjen e madhe të kombeve të lira etj. Pra është një formulim që jepet edhe nga karta dhe është terminologji e Kombeve të Bashkuara, pra se secili shtet e bën njohjen për mirë shërbyer rendit juridik ndërkombëtar. Pra, nëse kemi të bëjmë me njohje të përkohshme, njohje faktike etj. Do të mund të vinim deri tek presupozimi që okay, ndoshta sot Surinami ka, le të themi, interesa shumë të fuqishme me Federatën Ruse, ose eventualisht me vetë Republikën e Serbisë, ose në implikime të tjera. Por në rastin çfarë kemi ne, në raportin çfarë kemi ne, mendoj që është vërtet paradoksale dhe do të ishte një precedent shumë qesharak që njohja plot dhe njohje de jure të tërhiqeshte. Unë nisa për të thënë se është shumë e çuditshme koha kur është përzgjedh për të dhënë një lajm i tillë, për arsye se neve jemi në një farë procese jo vetëm Kosovë, por në gjithë rajonin e Ballkanit, kemi probleme tepër të mëdha në fusha të ndryshme dhe posaçërisht kemi fërkime ndërmjet shteteve. Neve kemi hyrë në një proces të dialogut me Republikën e Serbisë. Ju e kujtoni se ka një marrëveshje në prill të vitit 2013 me cilën me pikën 15 të asaj marrëveshje përcaktohet se të dyja palët ose palët nuk duhet që ta pengojnë njëra tjetrën në proceset integruese ose në proceset e integrimit edhe në Bashkimin Evropian, por edhe të njohjes ndërkombëtare. Dhe ndodh pikërisht në një moment caktuar kur edhe në Serbi hapet një proces i bisedimeve të mbrëmshme për çështjen e Kosovës, nëse duhet çështja e Kosovës të hiqet prej preambullës, nëse duhet. Dhe neve kemi tani një lajm i cili bëhet një lajm tepër i madh me shumë dilema brenda saj, me shumë dokumenti falsifikuar ai zoti Vllaju. Që e paraqiti Daçiçi dhe që e lexuan pak më herët. Unë ju dash duke ju referuar atij paragrafit. Unë ju dash një dokument për të treguar, domethënë dokumenti i parë me cilin bëhet njohja e pavarësisë Kosovës si Republike e Kosovës nga Republika e Surinamit. Dhe në anën tjetër kemi një tjetër letër të cilën nëse mund t'i besojmë kësaj letre. Këtu kemi një diçka në letrën e njohjes shkruhet edhe ministri dhe me emrin e mbi emrin, kurse në letrën tjetër ju mund ta shihni që nuk ka një nënshkrim, por nuk i dihet, ka një vull, por nuk i dihet se kush është personi autorizuar që ka nënshkruar dokumentin për cilin bëhet fjalë. Pra ka shumë dilema të cilat mund të ngriten në krejt këtë çështje, por unë po them vula është në anën e kundërt, nëse shqyrtojmë teknikisht. Mirë, çështja e notës verbale, njohjes ka diçka tjetër, është një proces shumë zyrtar, është proces shumë është i ngadalshëm ta quaj, është proces i një shteti, vullnetit të një shteti për njohjen e të quaj pavarësitë një shteti tjetër, por në rastin tjetër kam shumë dilema me cilat mund të luhet
dhe nuk e kuptaj faktikisht se pse përzidhet një moment i caktuar për të kriju dilema, probleme. Nuk është çështja që janë 20 shtete që ka njoft Kosovën, sikur që ka njoft për shembull ndonjë shtet tjetër, po në këtë rast është përmend edhe pse nuk kam qef me tërheq paralele për arsye se Tajvani nuk është një paralele me cila mund tërhiqet me Kosovën, nuk kanë kurfar lidhje me njëna tjetrën, nuk kanë kurfar ngjashmëri me njëna tjetrën, por Kosova është e njohur me 114 shtete dhe faktikisht dhe 114 shtete nuk kanë asnjë prej tyre nuk kanë shpreh vullnetin për ta tërheqë njohjen. Ne kemi 80 misione, kemi praninë e Kosovës në 60 organizata ndërkombëtare, kemi praninë e Kosovës në FIFA dhe në UEFA, në 2 federatat për shembull të futbollit që janë ndërkombëtare, dhe ju e dini sa ka pas probleme tepër të mëdha derisa Kosova nuk është pranuar në këto federata. Po megjithatë, i gjithë ky proces i antarësimit të Kosovës, i konsolidimit ndërkombëtar të Kosovës është një proces i cili do të vazhdojë pavarësisht krejt këtyre ndërskamseve të cilat ndodhin për Republikën e Serbisë. Në një rast të tillë, profesor, nëse dikush dëshiron, po themi kështu, t'i prish raportet ose t'i ngri marrëdhënie diplomatike me shtetin që e ka njohur, letrën me fjalë të tilla, kujt do duhet të dërgonte? Saktësisht, ky do të mendova se të aludoj saktësisht në këtë pikë që nëse Republika e Surinamit ka dërguar një notë verbale përmes së cilës në mënyrë të hapur të vullnetshme ka njoftë Republikën e Kosovës, në rastin më të keq, po domethënë sikur edhe të ishte e vërtet kjo, atëherë do duhet ta dërgonte një letër tjetër, një notë verbale po ashtu, përmes së cilës do të njoftonte autoritetet e Kosovës që po e çnjeh. Edhe pse unë po e them kushtimisht gjithmonë në thojza, sepse si praktikë është krejtësisht e panjohur, por në atë rast do duhet të kontaktonte me autoritetet e Prishtinës ose eventualisht me përfaqësitë tona jashtë vendit. Dërgimi i letrës nga Surinami në Republikën e Serbisë me një tekst të tillë, unë mendoj, dhe me një gjuhë të tillë po ashtu, unë mendoj që vetmja gjë që i mungon kësaj letre vetëm stema dhe mbishkrimi i Republikës së Serbisë. Prandaj të gjitha ato që kam lexuar sot nëpër media dhe në përçarje të caktuara, mendoj se do të rezultojnë që të jenë në nivelin e spekulimeve, sepse i vetmi autoritet fundja fundit që sqaron situatën do të jetë vetë Republika e Surinamit. Pra sikur të ndërmerresh në një veprim i tillë ose një vendim i tillë, ai vendim do duhet të përçohej, kanalet të komunikimit ka gjithandej, e tha edhe Arbri që kemi dhe misionet tona në Washington, New York, tjera, prandaj do duhet i njoftonte autoritetet tona. Mendoj që në fund do të rezultojë si manipulim. Ka një element themelor, në qoftë se bëhet njohja pavarësisht të një vendi, bëhet drejt për drejt me atë vend, e dyta, në qoftë se bëhet dhe do të ishte precedenti i pashoq në këtë rast, tërheqja e një njohje bëhet me vendin të cilin e ke njoftë, jo përmes një vendi të tretë. Saktësisht. E kupton, domethënë, çka në qoftë se do të shkonte për shembull, pse nuk ka shku dikun tjetër, por ka shku pikërisht në Beograd, kjo letër për cilën po flasim, pra ka shumë dilema për cilat neve jemi duke ngritur, por na lejoni që derisa unë po i referohem gjithnjë informacioneve që kemi nga Ministria e Punëve të Jashtme e Republikës Kosovës dhe në lejoni që derisa të mos kemi një gjë shumë zyrtare në komunikimet ndërmjet ministrive që të mos spekulojmë mbi këto që i kemi tash për tash, të mos i egzagjerojmë gjërat të cilat po referohen janë duke u dhënë prej burimeve të Serbisë dhe të mos e bëjmë këtë çështje fakt kryer përpara se të mos Nuk po bëjmë fakt kryer, ne po munduemi që ta shpjegojmë çfarë është, sepse ndaj po them Ministria e Punëve të Jashtme është në përpjekje për të rënë në komunikim me Ministrinë punëve të jashtme të Republikës Surinamit, me misionin e Surinamit në sepse edhe në këtë tekstin që është publikuar nga Ministri i Jashtëm i Serbisë, thuhet që Republika e Surinamit i njofton misionin e vetë në Serbi se nuk e njohim Kosovën, tërheqim njohjen e Kosovës. Janë çështje teknike më shumë të rëndësishme. Nëse më lejohet me reflektu në 2 segmente kryesore. E para, mendoj që e diskutuam deri më tash që si praktikë është vërtet e panjohur. Vërtet paradoksale dhe shumë rrezikshme. Ju mund të imagjinoni për shembull, nëse Republika e Surinamit pas ka interesa me Republikën e Serbisë ose me miq të saj,
Ai do të mund të realizonte këto interesa në mënyra tjera, por jo me tërheqjen e njohjes, sepse nuk është praktik, sepse del shumë subjekt qesharak në të drejtën ndërkombëtare. Ju mund të imagjinoni situatat kur shtetet madje futen edhe në luftë. Imagjinoni konflikti tash në mes të Koreas dhe Shteteve të Bashkuara. A mund të thoshte SHBA-ja që ndëgjoj, unë sot po e tërheq njohjen, sepse nuk po du më njoftë. Ose eventualisht konfliktet të tjera gjithandej për Irakun, për Afganistanin tjera. Pra, absurditeti i parë është çështja e tërheqjes së njohjes së plot dhe formale, që është rasti i Kosovës, për çka unë jam shumë i bindur, pa qenë involuar drejt për drejt në procese politike, po dhe në linjë institucionale, dhe absurditeti i dytë i çështjes është kanalet dhe komunikimi, sepse edhe nëse kjo do të ndodhte, po them edhe një herë, mënyra e komunikimit, vend dhe adresë e komunikimit do duhet ishin autoritetet të cilave ju është destinu paraprakisht njohja. Do të thënë, me një vendim të ri, tash po konstituoj një rrethon krejtësisht të ri, por jo me fqinjet, jo me vendet të tjera, por saktësisht me vendin me të cilin keni shkëmbyer notat verbale për njohjen. Kjo jep një shpjegim dhe ka një kuptim, ndoshta nëse shihet nga i prizmi përgjithshëm i terminologjisë se kanë përdorur serbët në mënyrë të vazhdueshme, për shembull për deklaratën e njëanshme të pavarësisë, dhe në terminologji shumë qesharake. Thuhet gjithandej, edhe në momentin e shpalljes, pastaj edhe gjykata ndërkombëtare e drejtësisë ajo. Po edhe në rastin e gjykatës ndërkombëtare thotë shprehje e vullnetit të njëanshëm të pavarësisë. Nëse marrim dhe e shqyrtojmë dhe zbërthejmë në mënyrë të detajuar. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë që çështja e shprehjes së vullnetit të lirë të një populli nuk është çështje vetëm e një populli, po u dashka me i pyet edhe 100 tjerë, për shembull Gjermania, po u dashka me pyet Francën, ata shpall unë pavarësinë ajo. Pra çështja e komunikimit dhe e shprehjes së vullnetit është çështje njëanshme, është çështje e vullnetit të shtetit. Nuk mund pyetet një fshi tjetër nëse unë duhet jemi i pavarur. Prandaj mënyra e komunikimit përputhet krejtësisht, pa qenë tash ndoshta si kriminalist për të identifikuar se çka ka dashur të thonë përmes teksteve, mendoj që është krejtësisht në frymën që politika serbe ka bërë në vazhdimsi në veprimet e saj për të minu Kosovën. Edhe një gjë, bashkim nëse më lejohet, ta them. Kjo absolutisht nuk më vije si çudi ndoshta për faktin e marrëveshjes së prillit të 2013-s dhe obligimet që Republika e Serbisë ka marrë për të për mos me pegu njëna tjetrën. Kjo është një trend që përcillet në vazhdimsi nga Republika e Serbisë. Ne kemi pas edhe që është një luftës, madje luftë frontale për antarësimin e Kosovës në UNESCO. Dhe luftë po ashtu frontale në për shumë organizata të tjera, aty ku Kosova ka aspiru. Pra, nuk është fenomen i panjohur, nuk është diçka e re, është krejtësisht frymë e Serbisë po e përshën tash e sa kohë. Në vend të kësaj përpjekje mu përplas me Kosovën, Serbia do të bënë të mirë si kur ta ndërton të një politik të fshinësisë mirë me Republikën e Kosovës dhe me gjitha vendet të tjera fshinje, për arsye se kjo do t'i kontribon të gjithë stabilitetit në rajon dhe do t'i kontribon të natyrisht edhe qetësimit marrëdhënieve mes dy vendeve dhe natyrisht që do të kontribon të edhe në rrugën apo në përpjekjet për të pajtu. Pra thjesht na kemi nevojë që marrëdhëniet mes shteteve fshinje të stabilizohen, që Republika e Serbisë dhe Republika e Kosovës njëkohësisht të bëjnë njohje reciproke, që të mund të ecin përpara drejt integrimeve evropiane dhe këto çështje të mos bëhen pengesë për antarësim Bashkimin Evropian. Pra thjesht neve kemi krejt shtetet e Ballkanit Perëndimor kanë një rrugë individuale drejt Bashkimit Evropian dhe secila prej tyre po synon që të jetë pjesë e këtij organizmi ose kësaj familje të madhe evropiane. Pra, do t'ishte mirë që edhe Dacić dhe të tjerët në Serbi të kuptojnë se sa më shpejt që t'hiqet barra e Kosovës prej politikës serbe, do t'ishte shumë e lehtë edhe rruga e tyre drejt Bashkimit Evropian, por natyrisht do t'ishte e lehtë edhe rruga e Kosovës drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Kjo nuk i kontribon shumë krejt çështjes, kjo nuk i kontribon posaçërisht për faktin sepse unë e thash është i çuditshëm momenti kur është përzgjedhur që të bëhet një gjë e këtillë,
pas vizitave që në bo në Beograd, pas kërkesave që të mos preket integriteti territorial, këta kanë dhënë vetë mediat serbe, të mos preket integriteti territoriali i Kosovës, pra thjesht kemi një moment të saktum që Kosova ka subjektivitetin e saj edhe ndërkombëtar, ka integritetin e saj edhe territorial, ka kompaktësin territoriale dhe ka institucionet e saj. Dhe si institucione, si kompaktësi territoriale, si subjektivitet ndërkombëtar, përpiqet që të kontribuojë edhe në skenën ndërkombëtare. Dhe këto tani nuk janë diçka që e ndihmojnë jo vetëm Kosovën, por që ndihmojnë edhe Serbinë për të ecur përpara. Nuk është në interes as të Serbisë që të bëjë gjëra. Dua t'i referohem edhe një çështje tjetër, sepse sa që në Serbi paralajmërohen zgjedhje ose sa që atje ka zgjedhje, Kosova është ai thesi ku secili prej tyre mundohen që të recin famën e tyre. Kemi para 2 ditësh deklaratën e presidentit të Serbisë që po shkojmë në zgjedhje të parakoshme dhe menjëherë ndodhi kjo e Dačić që në një farë forme nëse ka provuar që të marrë merita se çfarë po bën, mund t'ju shërbej kjo edhe për fushat? Po shiko tani, neve gjithë kemi besu që Kosova më nuk do t'jetë pjesë e fushatave parazgjedhore ose fushatave zgjedhore në Serbi, për me gjithë ato duket sikur në Serbi ende nuk kanë pushu këto përpjekje politike për qenë Kosova pjesë e fushatës. Unë besoj se kjo nuk i kontribuan asnjëris parti politike atje. Unë e kuptoj nevojën që të flasin për Kosovën në momente të caktuara, por megjithatë le ta kuptojmë të gjithë se Kosova është shtet i pavarur, është shtet sovran, ka institucionet e saj, ka popullin e saj, ka praninë e saj ndërkombëtare, ka marrëdhëniet e saj ndërkombëtare, ka marrëdhëniet e saj diplomatike, pra thjesht është e përfaqësuar në shtetet e mëdha të botës, edhe në Washington, edhe në Berlin, edhe në Londër, edhe në Paris, edhe në Bruxelles. Por si muhabet i sjell vota zoti vllai partive të caktuara. Po mirë, tani neve nuk po ja ndalojmë të tjerëve që të flasin për Kosovën, po jo të përzihen brenda të territorit të Kosovës. Po ju sjell të kjo çështje, profesor, nuk është që nuk po marrin vota të caktuara me këtë çështje partitë ndryshme në Serbi. Gjithsesi, unë mendoj që Serbia nuk ka bë hapa as të fuqishëm sa që të krijon këtë shkputjen as politike as juridike ndaj kundrejt Kosovës. E para, e dyta, do të thënë dhe pres që në secilin fushat të reflektohet. Të paktën për aq kohë sa kemi këtë formulim juridik dhe politik me këtë kushtetutë të Republikës së Serbisë. E para, e dyta, mendoj që dhe nuk e di pse më flet sikur kjo mund të shihet pak edhe në dritën e zhvillimeve me Spanjen. Sepse leadershipi serb në vazhdimsi ka trumbetuar që drejta ndërkombëtare është një, dhe nëse eventualisht Kosova ose nëse Katalonia tash nuk duhet të njihet dhe nuk po njihet nga Bashkimi Evropian, pse keni përdorur standarde të njëjta të dyfishta në rastin e Kosovës. Prandaj ndoshta mund të shihet ose një lloj marrje, po them gjithmonë prapë, kushtimisht, marrje e kreditit për dialogun i cili tashmë ka filluar, do të thënë nga dita sotme ka filluar për të hartuar këtë platformën gjoja që duhet të njoftohet opinioni serb, opinioni publik serb për të drejtat e tij në Kosovë. Mbani përshtypje një deklaratë e presidentit Vučić, i cili thotë se është e gabueshme nëse ne mendojmë se vërtet çdo gjë në Kosovë është e jona, ashtu siç është e gabueshme që të mendojmë se Kosovën e kemi humbur tërësisht. Pra, mendoj që do të jetë një proces i komplikuar. Kjo një dëshmi që serbët dhe Serbia, regjimi në Serbi nuk ka hequr dorë dhe në mënyrë të vazhdueshme po tregohet jo konstruktiv. Nga marrëveshja e Brukselit viti 2013 me veçanti, sepse kemi pas në mënyrë të vazhdueshme shkelje të marrëveshjeve, kemi pas obstruksione të vazhdueshme që janë bërë qeverisë Kosovës, edhe për antarësim në organizata të ndryshme, edhe për raporte tregtare të tjera. Prandaj mbi këtë bazë mendoj se kjo manovër politike do të përdoret për ta si një argument që shihni tash drejta ndërkombëtare po jep efektet e saj negative. Se disa shtete gjoja po mendua kanë ndoshta me rikthy, me vindiku gjithë procesin edhe mos me njoftë ose me u tërhes sikur ky rast skandaloz tash që unë edhe herë po them duhet besoj dhe besoj jam shtelësisht i bindur që do në fund do të rezultojë si spekulim. Po, është të thjeshtë kjo çështje, është shumë e thjeshtë për të qartësuar, tash edhe më herët. Le ta presim komunikimin zyrtar, le të presim një letër zyrtare nga Republika e Surinamit dhe do ta kemi krejt qartë në orët në vijem se çfarë do të ndodhë.
Mirë, zoti Vlaju, me që the që Serbia vazhdimisht e ka nënshkruar një deklaratë, pikërisht është Dačićaj që e ka nënshkruar. Që kuptim ka dialogu derisa Serbia vëpon kështu karshinesh? Tani, të çështja e dialogut, le të jemi të sinqert, neve kemi nevojë, do të thotë që të kemi një dialog sepse duhet të çohet përpara një proces që quhet procesi i normalizimit të marrëdhënieve. Nuk mund të ketë. Mund të normalizojmë marrëdhëniet? Natyrisht, po tani ka një element tjetër në këtë mes. Ato që është thënë prej fillimit është se dialogu duhet të afatizohet, të riformatohet dhe duhet që dialogu të përfundoj me një sa më shpejt me një proces përmbyllës, i cili quhet procesi i njohjes të pavarësisë Kosovës. Pra, ky dialog ka kuptimin në momentin se ju e dini që ka pas një numër marrëveshjesh që janë arrit, ka pas dikun edhe sukses, ka pas edhe pengesa, ka pas edhe marrëveshje të cilat nuk janë zbatuar, ka një numër të madh të marrëveshjeve që nuk janë zbatuar deri sot, por që ka nevojë që ato të përmbyllen përmes zbatimit plot prej të dyja palëve dhe posaçërisht për Republikën e Serbisë. Tani, dialogu ka kuptimin sikur që e bojnë të gjitha shtetet e tjera normale. Neve nuk kemi pas marrëdhënie shumë të rënda, marrëdhënie shumë jo miqësore, marrëdhënie shumë konfliktuoze me Republikën e Serbisë. Tani ka ardhur koha që neve të normalizojmë këto marrëdhënie dhe normalizimi i marrëdhënieve lind ose rrjedh përmes një procesi. Meqense neve nuk kemi marrëdhënie bilaterale me shtetin e Serbisë, atëherë ndodhet procesi i dialogut i cili lehtësohet prej Bashkimit Evropian. Është thënë që duhet të jetë patjetër si palë. Tash po kërkohet diçka tjetër, zoti Vlaju. Po kërkohet involvimi direkt i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Po, absolutisht, për arsye se kjo do të cilte edhe garanca më të mëdha, do të cilte edhe zbatim të plot marrëveshjeve, edhe do të cilte një marrëveshje përfundimtare që çon drejt procesit për cilin fola. Pra, se deri tani është pa që ka pas shumë çalime, shumë probleme, një dialog që nuk ka qenë shumë transparent, që prej fillimit ka pas probleme edhe në çështjen e marrëveshjeve, mos ta harrojmë edhe një marrëveshje që është arrit për çështjen e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë dhe që ka dalë që është në shpërputhje ose është në jo fort në përputhje me kushtetutën. Pra thjesht ka që të shmangën krejt këto probleme dhe roli i Bashkimit Evropian të mos jetë më roli i lehtësuesit në cilin nuk dihet se ku do të çojë ky proces. Neve duhet ta dimë ku çon procesi i dialogut, kur përmbyllet procesi i dialogut dhe si do të zhvillohet matutje procesi i dialogut. Kur të marrim gjitha këto informacione, pastaj do të ecim matutje në këtë proces. Profesor, a mund t'ja vëmë të pikën, po themi kështu figurativisht, kësaj çështje? Involvimi, përfshirja direkte e Shtetit Bashkuar të Amerikës, kërkesë kjo e kryeministit Haradinaj ditën e fundit. Unë e shoh si shumë pozitive, nuk ka dilemë. Do të thënë se çfarë do dhe në secilin moment kur është diskutuar për Kosovën, Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë qenë aktor, madje kanë qenë edhe aktor determinues i zhvillimeve rreth Kosovës. Mendoj që janë dy çështje shumë fundamentale sa lidhet me dialogun. Unë pajtohem me zotin Vlahiu që Republika e Kosovës asnjëherë nuk guxon të del kundër dialogut, sepse ky është obligim juridik ndërkombëtar, është pjesë e rendit pozitiv. Madje edhe nëse bëhemi në momentin e nënshkrimit të kartës, të gjitha vendet marrin mbi vete se çfarëdo problemi që mund të kenë, qoftë me fqinjet e vet, ose me subjekte të tjera në drejtën ndërkombëtare, marrin zotimin se ato problemet do të zgjidhen me dialog. Prandaj, në veçantisë si shteti i ri, nuk mund të dalim kundër dialogut. Pra e para. Çështja e dytë, që mendoj se duhet po ashtu të marrë përgjigje, është çështja që mund të vazhdohet procesi i dialogimit për atë sa ne mund të përfitojmë nga ky proces. Dhe mendoj që këtu kemi pasur çalimin në mënyrë të vazhdueshme, sepse kemi dialogu, kemi mri, po e them kushtimisht, disa marrëveshje të cilat shumica atyre në mas të madhe nuk janë zbatuar. Pra, dialogu bëhet i pakuptim në ato raste kur marrëveshjet nuk zbatohen. Ne të drejtë ndërkombëtare themi që është parim fundamental i komunikimit juridik ndërkombëtar. Latinët e vjetër kanë përdorur një term pacta sunt servanta, marrëveshjet duhet të zbatohen. Pra, në këtë drejtë duhet jemi shumë më të kujdesshëm, kuptimin që nëse ne mbrim një marrëveshje të caktuar, nuk do duhej, nuk e quaj si shumë të mençur, të ecim në marrëveshje të dytë pa zbatuar të parën, sepse nuk do të kishte kuptim ajo punë. Dhe e treta, mendoj që është në mënyrë fundamentale e rëndësishme qartësimi i pozicionit të Bashkimit Evropian dhe heqja dorë nga politika e ambiguitetit që ka përdorur deri më tani,
që ka mbajt pothuajse në konfuzion edhe Republikën e Serbisë dhe Republikën e Kosovës. Pra, po flasim për normalizim në mes të dy, nuk e di kujt, nuk e di të dy entiteteve, nëse ne referohemi autoriteteve ligare, dhe nuk e në mes të Prishtinës dhe Beogradit. Nëse u referohemi autoriteteve tona, në mes të dy shteteve të pavara, të cilat do të rezultojnë në fund me njohje reciproke. Pra, është momenti që duhet të sqarohet në mënyrë krejt të qartë edhe kjo politikë e dyanshme e Bashkimit Evropian. Dhe në këtë dritë, për marrë të përgjigja juaj, mendoj që prezenca Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka rol fundamental dhe mendoj që është vlerë e shtuar për proces të dialogimit për me mbri atë fundin që tashmë shumë po e presim. Zoti Llaju, kam një pyetje të fundit për juve, jo për këtë çështje, për çështje të tjera. Dhe sigur e kuptuat se për çfarë pyes shumë paktën votuesit tuaj dhe qytetarët e Prishtinës duan ta dinë se kë do ta përkrani ju dhe ata që ju kanë votuar ju me 19 nëntor në ballotazhin e Prishtinës. Zoti Shpenda Meti apo zoti Arban Abashi? Ky është një proces. Nuk është nuk është një çështje të cilën ne vendos vetëm unë. Neve jemi të hapur si aleancë për ardhmërinë e Kosovës, tani po flas për aspektin tjetër, jo si zëdhënësi i qeverisë, më qenë se po më pyesni për nivelin tjetër. Për bisedime me të gjitha palët, nuk e kemi mbyllur me asnjërin palë. A keni biseduar me njërin palë? Me qenë se unë jam i autorizuar për të bërë negocimet për çështjet koalicionesh në Prishtinë, po i them se ka pas, po e pranoj, ka pas takime, por nuk ka një marrëveshje konkrete. Po me kënd keni pasur takime? Me të dyja palët. Me të dyja. Nuk ka një marrëveshje konkrete, neve po e presim realisht ofertat, dhe kushtet për cilat po flasim realisht për një qeverisje tashme në Prishtinë. Pra, tash për tash jemi në fazën e bisedimeve, por nuk ka një gjë ende konkrete dhe nuk e kemi përmbyllur ende me asnjërin palë. Me kë jeni më afër? Po tani unë po them që jemi me të dyjat në biseda. Sigurisht unë po ju pyes me mua më afër. Me cilin prej subjekteve? Nuk dua që ta përmbyll këtë çështje që sonte, por ashtu se i mbetet në fond partisë që të vendos për pasi të janë analizuar të gjitha rrethanat politike në Prishtinë, dhe pasi të vendosë mbi bazën e ofertave dhe të kushteve të përcaktuara. Atëherë partia do të vendosë, por unë kam vendosë kontaktet dhe do ta njoftoj me kohë partinë për gjitha lëvizjet dhe në fond do të ulemi dhe do ta shohim se cila do të jetë. Gazetari nga gazetari është vështirë të marrë përgjigje konkrete. Faleminderit zoti Llaju që ishte sot. Profesor, faleminderit që ishte sot me ne. Faleminderit. Shikues të nderuar, kjo ishte pjesa e parë e Imazhit, do të ketë marketing, pas marketingut është pjesa e dytë, me ju do të jetë kolegi Aida Gashi. Qëndrojmë me ne.